intervistë ekskluzive me ministrin pa resor. Mund të them se nuk janë disa ministra shqiptarë në qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe janë ndoshta ndër lobistët kryesorë të çështjes edhe shqiptare, edhe të luftës në Kosovë. Dhe ne jemi ata të cilët e kemi marrë dhe duhet ta dëshmojmë veten se jemi të gatshëm të japim kontributin tonë. Është menaxhuar mirë kjo krizë nga ana e qeverisë? Është një krizë e cila e determinon shtetet, i determinon qeveritë përkatëse. Si janë raportet, si është atmosfera brenda qeverisë? Është vërtet se në momentet të caktuame ka elemente të cilat themi gravitojnë brenda debateve tona qeveritare. A janë të gatshëm me ndihmu Maqedoninë këtë rast? Sa i takon SBA-s, mund të themi se SBA-ja është shumë larkë. Shembulli më i bukur që më pëlqeu ishte shembulli i Italisë.